dhe veliu të ishte prej mandata, ishte prej mandata. Kjo ishte dukshme, ishte kokshtu. Që të pak të në pas zjedheve, kjo dihej. Por, që është e ishte si dhe kur? A? Të kjo si dhe kur, si duke të udheci uh, se ka pas me një nëmsim, <laughs> thjeshti kurt, ka rrash kur ka të nëmë ma hiqni të ashtë i bolë, se këshu funksionon, bolë të ashtë i matë, a të filloj të vit tjetëri, ndërko është kujtuar që duhet i api edhe një shansë për të dalë nga loja, uh, uh, këshu në mënyrë honorifike. Pra të japin një mënyrë që të dali Adi Veliu si, si... Pra duke si kërë një... aty brënda ka patur një lojë negociate të tensionuar jo, besa, në raport me... Jo, i ka që jo në raport jepi me shkarkimin ty... dhe doreqen, një njarje që ka ndodhur edhe me dy ministre gra të qeverisë shkuar, ku drama e madhe personale me disë të qënit të shkarkuar dhe një, po një pamunësie për dëndoregjën që sa i nuk do, e cila rezulton pas tajme në një shqenë. Shikoni, si qështja e dorheqës në këto zyra, në këto mjedise, në këto nivele, është një, ë, është një mua betë sepse a i që jetë dorheqën një është prej mandata, do iki. Kjartë është i shkarkuar, do më thëmë. Alternativa tjetër është shkarkimi. Pra, me dërheqe, pa dërheqe, me dy dur, pa dy dur, me i dor, pa dor fare, nuk ka farënësi, i ikur. Ka, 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 ka në kry punë dhe ty. Por që është e është i ikja ose shkarkimi, ose lërgimi a si të doni ju veja në jemen, ka pas një, të kanuni i zhëris ka një fjarë shumë më të bukur, shumë më shqip. kanuni i zhëris është një dokument legal shumë interesant i historisë të, historis, të pavarësisë. Nuk përdojët fjalla shkarkima, po lirim, po fjalla gremisje, gremisu. A, është një gjërë bukë, gremisu, ikë, gremisu, je i gremisu, ke mërë fundë, e në gremin, mërë fundë. Këto këmë, fjale, fjale ori sotë, më ka fundë fjale në shkarkim, në rrimë, fëtja kose kur je kapë, se je shkarkuar. Kjo është një më betë kotë, pa lidi. Fundë historisë është kjo, e, e, është lerguar drejtori i përgjithë i policisë shtetit, e, shpresoj, e, drejtori i përgjithë i policisë shtetit, cili ka më shumë të më në kurisë, për gjatë drejtimit ti, policia e shtetit në ndrejtimin e tij ishte policia më politike e mundshme e 30 viteve të fundit, ishte policia që ka shkelur më shumë se sa asnjë polici tjetër ë lirit dhe drejtat të themelore të njerëzit, në mënyrë absurde u vunën urdhra politike, kanë parasysh ngjarjet e pandemisë që ishin më të fundit, policia zbatonte urdhra Facebooku, jo ligjet e shtetit. Dhe ky është një mëkat më shumë se sa mëkat sigurisht që i takon personalisht Adi Veliut. Nëse këtu duhet kishte shtet ligjore Adi Veliu duhet ishte duke dhënë llogarisët, jo duke shkruar dorëheqje me gabime ortografike, me qira fjala. ë po gabime ortografike. Po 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 me me letra pa pa kok pa dokumentat e shtetit. Dhe ë dhe sigurisht që Adi është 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 drejtori që ka dhënuar masivisht politikisht dhënë politike ndaj oponencës, ndaj ndaj atyre që protestuan kundër qeverisë Uh, dhe kjo është një gjë që e ngërkon shumë plus, pas taj ato përgjimet me mafje në këtë historie, dhe dere këtë tender i fundit i, i, i uniformave, atë nuk është pa përgjësi. Në dhe të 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 spaku, pa e nuk është pa përgjësi. Të flasim pak për 24 orët, o orët, o ditët, që pritet të zhjithet të rejtuesi i ri, i më i rëndësishëm, i nivelit të lartë të përgjësisë shtetit. Kryeministri ka një lidhje të drejtë për drejtë me me ka një lidhje të drejtë për drejtë institucionale, por ka dhe një lidhje të drejtë për drejtë se natyrisht duhet një një drejtori i përgjithshëm i policisë që ta inkapsuloj, ta ruaj, ta mbroj kryeministrin nga edhe marrëdhënia me krimin, me trafiqet, me bandat, është shumë problematike shpeshherë del jashtë kontrollit. ë ti më shumë se kush do tjetër di për këtë. Shiko, ne nuk do të merremi me thashë theme dhe nuk është akoma e ditur, por në qoftë se më thonë që mund të zgjidhët është thënë emri si në për të, si më të thuet, i, i, i shtuar me disa emrat të tjerë, gjithmonë ai që do zgjidhët, për të bërë sa më plauzibel në, në të folurën dhe në atë zhrumnajen publike. Mund të zgjidhët një njeri i cili dhjet me garanci të konfirmuar si fakt të pa mohushëm që është larguar nga policia e shtetit, që gratën e ka fituar me gjyq, që ka një bështetje që brënda forcave të policisë konsiderojn, e konsiderojnë një njeri e, me, në lidhje të drejt për drejt të konfirmuar me dokumenta brënda policisë shtetit dosjes ti me njerës të kriminalizuar dhe me banda, por të mështetër shumë nga shtetet e bashkurat të Amerikës që i cili mund bëhet dritori përgjithshëm i shtetit, i policisë shtetit. Në qofë se kjo ndodhë, me ndonë që do të duhej, do të mundet, të bëjë një diskutim publik serios, i gjallë dhe me nervë në këtë vënda, pa të kalojë si një. Diskutimi publik është i domazdoshën, por në prezentimin që sa për bëre, ke, ke nëzirë tre element. Së pari, lidhe e kreminisit me dretori e policisë shtetit. Asni lidhe institucionalën, o ka përveç aktit për e mërimi.